Të nderuar teleshikues, kemi ardhur tani në hapësirën e intervistës, ku i ftuar në studion e edicionit qendror të lajmeve në Ora News është kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili. Zoti Vasili, mirëmbrëma dhe mirëseardhët. Mirësevgje. Fillimisht doja të flisnim për çështjen e ditës. Shumica parlamentare ka votuar sot për futjen me procedurë për të njëjtën e ardhshme të projektligjit për ndalimin e lojrave të fatit. Zoti Tauland Balla, kryetari i grupit parlamentar socialist, i ka bërë thirrje edhe opozitës që të vinë në parlament dhe ta votojë atë. Fillimisht doja të dija nëse ju si pjesë e opozitës keni ndërmend të shkoni të njëjtën tjetër në parlament për të votuar për këtë ligj të rëndësishëm që në fakt i jep fund një plagë të madhe sociale në Shqipëri. Nderuar zonja Juma, unë nuk kam fare ndërmend të përgjigjem as Tauland Ballës, aq më pak Edi Ramës, pasi të kjo tollovi është një tollovi e tëra një propagandë shtyrë në kohë, pasi jam prononcuar qartë dhe prerë që në vitin 2016. Kam parë që këta dy, njëri pas tjetrit, se këta janë bërë si shpirta binjak tani, që i ka bashkuar halli, jam shprehur në 2016 pikërisht në 31 dhjetor. Dhe i kam thënë Edi Ramës të fusë në seancën e parë të janarit ligjin për katës, këtë ligj që sot jemi në, dhe kam garantuar në emër të grupit parlamentar të LSI-s, jo vetëm mbështetjen e plot, por kam shkuar dhe mtej, e kam thënë, nga se një nga anëtarët e grupit parlamentar të LSI-s nuk do ta votonte këtë ligj, do të ishte e përjashtuar nga grupi. I kam bërë një thirrje në fund. Dhe është koha me që ju ma bëtë këtë pyetje ta rimarim. Uroj të kesh bërë gjithë votat e deputetëve të tu, bashkë që ta çosh. Rezultoi që nga 2016 jemi në 2018, besoj dhe jemi në tetor 2018. Megjithatë duket se kësaj here nisma e kryeministrit është më serioze se kur. Jo, po jemi këtu, më fal. Nuk jemi këtu që të klasifikojmë kryeministrin që kemi hallin që nga Karagjoz na bëhet serioz. Kam në shumë seriozisht. Jam drejtuar me shkrim. Kësaj here? Nismën për mbylljen e lojrave të fatit? O, desha të bëjmë pyetje, ju të tërve si qytetar, jo ju si gazetar dhe unë si politikan. 3 vjetë pse s'ndodhi? Sepse është ankuar këta, janë ankuar dhe kërkojnë. Pse kërkojnë? Zoti Vasili, për te aspektit politik. Për te aspektit politik. Jo aspekti politik, ky është aspekt praktik. Për të mbyllur një plagë sociale, përse nuk i bashkoheni kësaj here mazhorancës? Kam dhe një, përpara se sa të shkojmë tek plaga sociale, që është një plagë që ne kemi demaskuar me kohë, aq më mirë që është pro synimeve tuaja. Edhe një herë tjetër. Unë nuk jam këtu, besoj që asus jeni këtu, për të bërë alibin e kryeministrit. Pyetja e parë publike është 3 vjetë, këto 100 milion euro që thot kryeministri, sot tha janë 700 milion. Fisku thot 150 milion. Po çfarë rëndësi ka? Ky kryeministri di që matematikën e ka të huaj për vetë ti. Pyetja e publikut është kjo, pyetja ime si politikan. Më harroni si politikan, po pyet si qytetar. Në 2016 i kam kërkuar unë, sot jam në opozit, ja kam kërkuar duke qenë në latit tim atë kohë. Zotni, është një plagë, është e tillë, ke filluar një aksion, fundi marrëzis me njëherë në 2013, të japim fund këtyre demagogjive, këtyre dënglave, ta konkludojmë këtë çështje ashtu sikur se është dakord. Dhe kam garantuar politikisht po të doni, parlamentarisht po të doni, shumë qartë vullnetin, si do vi unë sot dhe unë do ulem do diskutoj dhe do jemi shumë preokupuar që më në fund po e them edhe një herë tjetër. Është e qartë që nuk do të shkoni. Të më falni. Më lëni të bëjmë konkluzionet, pastaj bëni ju tuaj, se jemi në pozicion që unë bëj konkluzione politike, ju nuk mund të bëni dot. Pra, ne jemi në standardin dhe gjithë janë vënë në hallin, shqyr që kryeministri po fillon të na bëhet nga Karagjoz serioz. Ka 3 vjet kohë, ju lutem nëse keni mundësitë tuaja mediatike, aq sa ju lejohet, bëjeni këtë pyetje publike kryeministrit. Ç'bëre 3 vjet? Kur këtyre që po kërkojnë votën sot, ta kanë vënë dispozicion votën dhe të kanë kërkuar edhe përgjegjësi për këtë punë. Kryeministri sot në parlament, zoti Vasili, deklaroi që ka pasur shantazhe, presione edhe nga qelit e burgut. Si mendoni, kujt i referohej kryeministri? E kam pyetur para pak. Në një nga në profilin tim Facebook, dhe i them, këta kanë vajtur me vrap dhe kanë denoncuar ato që këta i kanë konsideruar sipas tyre të shpifje. Nëse 99% e tyre ka qenë të vërtet, apo i kanë konsideruar shpive e kanë vajtur me vrap prokurori. Pse s'vjen i denoncojnë prokurori këto SMS-ra, këto vikan dhe nga burgjet? Burgjet administron kjo qeveri, se burgjet nuk janë administrim partijak, janë administrim publik. Po të shi, pyetja tjetër, shumë interesante, këto SMS vikan nga celular, pra në burgjet shqiptare kanë institucionalizuar që
kriminelli që marrin brenda pas janë celular, po këtu ka rënë gjithçka. Burgjet që janë duar të kriminelëve, që pasën celularët që kanë CMS, ky kryeministri ka të frikë të tmerrshme, nuk i denoncon dot. Denoncon një deputet, denoncon kryetarin e opozitës, denoncon këto. Ka këta tmerrohet, themi ne kemi një shprehje popullore se bëj dot se prish studion tuaj, po pse ka kaq frikë? Po të vetë denoncojmë, të ta bëj fije ta bëj burgun, kush i ka çuar CMS ta gjej? Edhe të marr drejtorët e burgjeve ti, thot 313. Po është kërkuar drejtori 313, duhet të ishte shkarkuar, duhet të kishte lajmin. Se në ky burg dalin të qohen CMS kryeministrave, deputetët i bëjnë shantazh parlamentit. Ne jemi këtu, jemi në një mos shtet të cilin ky, nga që është i prishur nga Montekokës, ky edhe publikon. Se tash ju jeni gazetare, keni bërë gazetare në terren një kohë gjatë, keni bërë gjithë llojet e gazetarive. Tu thoshin që nga celularët e burgut ka këtu do ta merrim konsiderat si tezë politike, do thoshin burgu që janë dorë perëndis, nuk që janë në dorë shtetit. Kjo është gjithë historia. Dhe pyetja është çka kryeministri, ku e ka frikën? Nga kush trembet që nuk vetë ti denoncoj, ta bëj fije të nxjerrë ata maskarën që i bën kanë shantazh këtyre deputetëve të pastër qiribash siç janë këta që janë këtu në parlament. Zoti Vasili, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve prej 11 tetorit ka hyrë në ngërç për shkak të vakancës së 4 antarëve. Si do të veprohet me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Cilat janë planet e Lëvizjes Socialiste për integrim? Do të arrini të keni një antar në KQZ? Çfarë antari duhet kemi në KQZ? Pse duhet kemi plane dhe pse duhet arrim? Se nuk e kuptova pyetjen tuaj sinqerisht. Do të arrini të keni një përfaqësues tuaj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Ja t'u shpjegoj 2 momente që t'jeni të qartë. Keni biseduar me zotin Basha për të pasur një përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për integrim? Ka 2 çështje kryesore. Një çështje kryesore është qëndrimi politik ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe gjithë farsës parlamentare, pasi kemi një parlament që funksionon në mënyra normale. Ju e keni parë se çfarë ndodhi me ligjin e teatrit, me plot ligje të tjera, me këtë farsë që po ndodh për ligjin e Bixhoz dhe të tjera. Dhe së dyti, ç'nevojë kemi ne të i drejtohemi njëri tjetrit apo të bëjmë marrëveshje me njëri tjetrin. Kodi zgjedhor ka këto përcaktime që ta dini një herë mirë dhe tua kurseni, tu thonë kolegë mos bëj një pyetje që nuk kanë në vlerë juridike. Kodi thot qartë, ka 7 antar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. 2 nga partia më e madhe e majorancës dhe 2 nga partia më e madhe e opozitës. Dhe i treti me njërin krah, dhe i treti në krahun tjetër, zgjidhen nga 2 partitë e tjera më të mëdha që vinë në secilin krah politik. Nuk e di sa ta është në krahun e opozitës LSI-ja e dyta apo e treta. Mua më rezulton e dyta me 19 deputet apo ja. Në fakt, zoti Gramoz Ruçi sot ka bërë thirrje që grupet parlamentare të dërgojnë propozimet e tyre për kandidat. Ju do t'i përgjigjeni thirrjes së zotit Ruçi apo edhe këtu do të kemi bojkot? Jo. Të kësaj thirrje? Së pari duhet kemi parlament. Nuk kemi parlament dhe nuk kemi as kryetar parlamenti, kështu që nuk ja thirrje që bien boshllëk. Pasi kryetari parlamentit që ta dini ju, po ju jap një kuriozitet tjetër, se kjo hyn te kuriozitetet tashmë se shtet ligjor nuk kam më. Që në vitin 2016 në shkurt, kemi depozituar një nisëm për këto koncesionet që ropën dynjan. Që tashmë nuk janë më pjesë e diskurit opozitar, po janë dhe të bazën botërore, të FMN-s e tjera, edhe të Bashkimit Evropian. Më së fundit ambasada amerikane ju mbani mend në kohën e Lusut, u drejtua qeverisë mos bënim koncesione, se ishte një hajdutëri e madhe. Ky ligj dhe sot i kësaj dite nuk është shqyrtuar, pavarësisht se vëmendjes mediatike i shpëton se vëmendja mediatike ka më tepër për përqendrim që të krijojë standardin nga Karagjoz, por a bëhet serioz kryeministri apo jo? Kjo është më e rëndësishme. Dhe i kam ndëjtuar veç kësaj dhe me letër këtij Gramoz Ruçit. Ore, po shkelin procedurat mirë, është i qartë. Janë futur 10 ligje, ja sot ju pat ligj me procedurë përshpejtuar. Një problem i cili godet vendin. Janë disa 100 milionë euro, të cilat janë në duar dyshimta dhe për cilat vetë ndërkombëtarët thonë kujdes, po pastrojnë parat pista njërin tjetër. I drejtoi dhe i letër me shkrimun këtij. Ky nuk thën asnjë lloj përgjigje, nuk do të di fare pasi parlamentin e kanë konsideruar përfundimisht. Kemi një prej atje që e shqyejmë bashkë, ngrëmë me vrapat të duart, ndajmë koncesione, ndajmë tjetër, pra ka një vend ku ndajnë gjën atje. Ky nuk është parlament dhe ky kryetar parlamenti nuk i drejtohet dot opozitës. Duhet krijojmë parlament, duhet kemi parlament normal, aty ka ndodhur që me një vendim është ngritur ky kryetari de facto i parlamentit Auland Balla. Edhe ka thënë të lëmë diskutimet të mes, i kanë lënë diskutimet ka hequr drejtën e fjalës opozitës. Ku një parlament që s'ka procedura, ku nuk flitet, ku uzurpohet çdo gjë dhe votohet çdo lloj pocaqie kushtetuese, sigurisht që s'është parlament. Vasili, po sa i takon reformës zgjedhore, çfarë do të bëni? Çfarë strategjie ka Lëvizja Socialiste për integrim? Lëvizja Socialiste për integrim nuk ka një strategji të ndarë nga opozitës. Pasi të gjithë qëndrimet tona janë sinkronizuara, pasi përballë
është një majorancë dhe një opozitë, e cila ka një opozitë cila ka qëllime shumë qarta dhe qëllime të përbashkëta. Unë ratë parë, vendosja standardit zgjedhjeve lira dhe dashme është më normali, pasi pikërisht në tavolinën e Komisionit të Reformës Zgjedhore, në një nga dëgjesat, përfaqësuesi i Këshillit të Evropës la mund tavolinë një patatë të nxehtë, edhe kjo shumë pak komentohet, jo nga ju personalisht, po media shqiptare, që 20% e më shumë e votave janë shitur e janë blerë. E la aty një patatë të nxehtë, cilës i vinë vërdall, po pa i kthyer përgjigje kësaj shitblerës votës, të tjerat janë llafe. Kemi edhe një problem shumë delikat. Partia Socialiste ka minuar procesin, pasi në mënyrë të njashme ka paraqitur, siç e keni parë draftin e këtij Çuçit, Bledar Çuçit, një draft me 50 pika. Në historinë e pluralizmit shqiptar, në historinë e gjithë reformave zgjedhore, nuk ka një rast të dytë, pavarësisht nga majorancës kush kanë qenë, drejtuar nga Berisha, Nano, Meta, kur nuk ka guxuar në një majorancë që të marrë paraqis një draft të vetin për çfarë arsye? Nuk i ka disponuar votat. Dhe politikisht ka qenë një idiotësi, pasi procesi elektoral përcakton rregulla, loje, të cilat janë barabarta për të tërë. Edhe në këtë pikë, ky kryeministër, kjo parti arriti edhe këtë gjë, të bëjë në mënyrë të njëanshme reformën zgjedhore. Sa kohë ka një klim të tillë të njëanshmërisë reformës zgjedhore, nuk kemi ç'të flasim. Pse këta kanë vendosur ta uzurpojnë, ta kapin, përderisa po bëjnë rregullat e lojës vet. Gjë që s'ka ndodhur thash, s'ka ndodhur në 91, s'ka ndodhur në 92, as në kohë të sapo dilim nga komunizmi, jo më kohët e sotme. Ju e perceptoni vetë, ç'do të thotë kjo? Do të thotë që siç grabizin vota, grabizin koncesion, duhet grabizin e zgjedhjet. Nuk e përballojnë dot një proces normal, korrekt, pushtetues, gar ligjore, rregulla. Këta urrejnë rregullat. Pra në kushtet e këtij bojkoti të përgjithshëm, keni ndërmend të diçni mandatet, po për këtë keni diskutuar me zotin Basha si do të Nuk kemi diskutuar për djegjen e mandateve, kemi diskutuar për gjithë frontin politik opozitar, gjithë veprimet të cilat janë të mënyrë të drejtë për drejtë në komunikimin intensiv me qytetarët, një komunikim më intensiv se kurrë më parë me ndërkombëtarët, të cilët një pjesë e tyre për fat keq sot po ndërgjegjësohen si kurrë më parë. Prandaj edhe në raportet e tyre tashmë është krimi organizuar, droga, trafiqet e tjerë, pasi më përpara ka pasur edhe për shkak të ndërkombëtarëve në Tiranë, të cilët kanë pasur një rol negativ në mjaft raste për të bllokuar informacionin. Së dyti dhe së treti një aksion të shtrirë në teren, i cili do ketë kulmet e veta, besoj shumë të rëndësishme dhe veçanërisht domethënëse për kthes të madh do ndodhi në Shqipëri. Kështu që në këtë plan diskutohet edhe për reformën zgjedhore, qëndrimet ndaj saj dhe mbi gjitha demaskimin, këtë detyrë kemi marrë, do ta kryejmë deri në fund, demaskimin në çdo vend. E kemi filluar që nga BE-ja deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të treguar që reformën zgjedhore po e bëjnë në mënyrë të jashtme dhe duan të vjedhin zgjedhjet në tavolinë. Këtë po e bëjmë deri në fund, do t'ia shpjegojmë të shqiptarëve. Sepse është një precedent i pa ndodhur më parë. Sa i takon Këshillit të Emërimeve në drejtësi, a e mbështesni ju propozimin e Metës për ndryshime ligjore në mënyrë që kedi të bëhet funksional dhe të zhbllokohet më në fund ky ngërç i gjykatës kushtetuese? Përpara se të shkojmë te gjykata kushtetuese, kjo që u thoni dhe Këshilli i Emërimeve në drejtësi është një instrument që ka lindur nga reforma në drejtësi. Pra nuk është një instrument që kemi pasur më parë. Thënësit thënë në këtë mënyrë ne kemi paraqitur një paketë të tërë, e cila çfarë bënte? Na kthente në frymën e 2022 korriku 2016, nuk ishte thjesht frymë. Ishte një vendim politiko kushtetues që u materializuan kushtetut për të pasur një reformë të qartë, të thjeshtë, të paanshme dhe të zbatueshme. Momenti i dytë është kjo reformë ka humbur gjitha fatet e veta kushtetuese. Kjo reformë është zgjidhur në mënyrë të njëanshme në shumë momente ku më ka kulmuar me rastin e prokurorit. Ka krijuar një trup vettingu që vepron qartësisht me dy standarde, pasi ju shikoni që vendimet e vettingut po ankimohen nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit, dhe sfundi ka prodhuar 10 nga 10 antar, 5 të KLG-s dhe 5 të KLP-s zgjedhur në parlament, 7 prej të cilëve janë kontestuar rrept nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Ju i keni pasur këto materiale, kam pas kënaqësi të dëgjoj edhe kur ju i keni anoncuar në një media tjetër kur ju shërbeni më parë. Tani ky integritet pra i reformës drejtësi është të rënditur tërësisht. Dhe reformës drejtësisë ne duhet i futim në një operacion të rikthimit, po e them në kuptim më dashamirës fjalës, të integritetit humbur. Pasi do ta mbyllem me një fjali. Ne rikrijuam institucione të reja në drejtësi, pasi jo se kishim institucione të vjetra, kishim gjithë kupolën e drejtësisë. Po asaj mungonte integriteti, kështu vendosëm. Po që të fillojmë drejtësinë e re me integritet të tillë, ku nga 10 antar KLG dhe KLP-s, 7 jo ndonjë opozita, por operacioni ndërkombëtar i monitorimit i kanë nxjerr pa integritet dhe ku kemi një prokurore të përgjithshme. Kjo është shumë e rëndësishme, po tjetë se ju do e mbani në vëmendjen të titrave tuaj.
Komisioni Venecës nga ka kërkuar dikur që prokurorën e përgjithshme mos e zgjidhni as me 84 vota me 35-ta. Pasi shkonin të një majorancë akoma me gjërë, që ishte 93, në mënyrë që të krijojë qartësisht ideja një prokurorit pa anshëm, të pakapur. Dhe ne patim një propozim për ta zgjedhur 36 që propozoi 69. Këto çështje të mëdha që ku bën pjesë edhe Këshilli i Emërimeve, të gjitha duan një përgjigje të plot, komplekse, sepse nuk zgjidhim dot njërën anë duke lënë të tjera. Meqense jemi në limitet e kohës me një përgjigje të shkurtër, meqense jemi 8 muaj përpara zgjedhjeve lokale, keni ndërmend të bëni aleancë zgjedhore me Partinë Demokratike? Po ne jemi një bashkëpunim politik të hapur me Partinë Demokratike. Për bashkit, e kam fjalën. Ne jemi një bashkëpunim të hapur për një front politik i cili ka të bëjë në radhë parë dhe mbi të gjitha mbi rrëzimin e qeverisë së Edi Ramës. Është shumë i madh si objektiv politik se sa fitoria e një bashkie apo një bashkie tjetër. Fitoria e bashkie apo një bashkie kudo tjetër është një objektiv shumë më minor ndaj këtij që kemi përpara. Pra, përgjigjja kryesore do të jepet këtu dhe bashkë me të do vinë dhe do të zhvillohen dhe instrumentet e tjera zgjedhore që i takojnë zgjedhjeve lokale të tjera. Zoti Vasili, ju falenderoj dhe së fundi do ta mbyllim me një